Po. A muna me konë xhenetlike pa namaz? Xhenetlike, inshallah, dhe me namaz, inshallah. Tash po të pys, a muna, a munet unë ose dikush tjetër që nuk e fal namazin, po bën vepra të mira, është njerëzor, është human, është human, është solidar, është i dashur. A mundet me qenë xhenetli? Po, baza, temeli është i dobët. Ti sa dush qit atje torte, qit mbi to të qershia, qit atje shega, ku ta di unë, nëse poshtë nuk e ka atë petën kryesore ajo që e mban, koxha zbet është. A mundëm, kjo është çështje e Zotit. Ti nëse vdes duke besu bindur, me bindje që nuk ka Zot tjetër përveç Allahut, dhe se Muhamedi është i dërguari i Tij, se Kurani është libër i vërtetë, se Xheneti ekziston, se Dita e Gjykimit ekziston, se librat e shpallur ekzistojnë, se pejgamberët janë të dërguar, se melajket janë domethënë krijesat, ato shtyllat e imanit, edhe dita e ringjalljes po, xheneti po, xhehenemi po, caktimi i Zotit po, nëse i beson ti këto gjana, ti konsiderohesh besimtar, po pa namaz është zbet shumë.